Të nderuar kalitat proprietar komunës të bakës të listat të këshilltarëve, në këto zgjedhje lokale të vitit 2013, përfaqësues të Bashkimit Demokratik të Integrim, të nderuar përfaqësues të mediave në Republikën e Maqedonisë. Sot ne këtu në sëlitë e Bashkimit Demokratik për Integrim jemi për një qëllim të prezantojmë programin e Bashkimit Demokratik për Integrim për zgjedhjet lokale të vitit 2013, programi i cili paraqet platformën e Bashkimit Demokratik për Integrim, një vazhdimsi e veprimit politik të Bashkimit Demokratik për Integrim në të gjitha zgjedhjet e deri tashme, programi i njohur shumë mirë për qytetarët e Republikës së Maqedonisë dhe programi i cili përmban programet zgjedhore të komunave të përgatitura nga kandidatët përfaqësues të komunave të gjithë ekspertët në nivel komunal dhe nivel qendror. Ajo që sot ne jemi këtu është të prezantojmë dhe demonstrojmë kapacitetet dhe resurset e Bashkimit Demokratik për Integrim lidhur me programet dhe oferta politike të Bashkimit Demokratik për Integrim, atë që sot dhe në këto zgjedhje do të prezantohet nga kandidatët e Bashkimit Demokratik për Integrim, programi zgjedhor për vitin 2013 dhe të demonstrojmë atë që Bashkimi Demokratik për Integrim në të gjitha nivelet kryesore prezantuesit e saj do të përkrahë realizimin e këtij programi. Bashkimi Demokratik për Integrim deri tani ka dëshmuar suksese, ka dëshmuar kapacitet dhe ka dëshmuar se ka guxim fjalët e premtuara të shkruaja dhe atë që shkruan të realizojë. Bashkimi Demokratik për Integrim me këtë program zgjedhor ka dalë në zgjedhjet lokale të vitit 2013, ka punuar vazhdimisht disa muaj në aktivitet të zgjedhshëm të gjithë resurseve të Bashkimit Demokratik për Integrim. Dhe ky program është përgatitur me një përkushtim më të lartë dhe seriositet me ky që në drejt për drejt të vetë kandidatëve për kryetarë të komunave, të cilët kanë prezantuar vizionet e tyre për zhvillimin e komunave, kanë prezantuar parimet e tyre personale dhe atë që janë vlerat e Bashkimit Demokratik për Integrim dhe parimet e qeverisë së Bashkimit Demokratik për Integrim. Programi është përgatitur me një konsultë të vazhdueshme me qytetarët e komunave përkatëse, institucionet dhe ekspertët si ato të vendit dhe ato ndërkombëtar, me qëllim që të ofrojmë një program më cilësor për zgjedhjet për mandatin e ardhshëm për menaxhim e komunave. Siç përmenda, janë konsultuar qytetarë, intelektual, profesionistë të fushave të ndryshme dhe janë zhvilluar bisedime dhe konsultime me organizata dhe institucione të ndryshme nga aspekti i biznesit, shkencës, arsimit, shëndetësisë, kulturës, artit, rinisë, sportit, media, shoqëria civile e të tjerë. Bashkimi Demokratik për Integrim këto zgjedhje, si edhe të tjera deri më tani, i merr me seriozitetin më të lartë. Zgjedhjet lokale, Bashkimi Demokratik për Integrim i konsideron po aq të rëndësishme sa dhe zgjedhjet parlamentare në nivel të Republikës. Vetë nga fakti që decentralizimi është një nga vlerat e cila është të zhvilluar edhe më tepër dhe është pjesë e Kushtetues së Republikës Maqedonisë dhe është vlerë e cila del nga marrëveshja e Ohrit, një vlerë që ofron një pushtet më afër qytetarëve. Në këtë periudhë, Bashkimi Demokratik për Integrim ka realizuar disa arritje të rëndësishme që dalin si parime për pushtet më afër qytetarëve, që dalin nga marrëveshja e Ohrit, qëtësisht decentralizimi në marrëveshjen e Ohrit. Arritja më e madhe në këtë drejtim ishte që ndarja territoriale e cila u realizua në vitin 2004 dha mundësi për zhvillim të barabartë dhe shprehje të gjitha vlerave të qytetarëve në këto komuna. Me atë që nga 123 komuna, tani më janë 80 komuna. Si rezultat i një ndarje të tillë të balancuar territoriale të vitit 2004, sot Bashkimi Demokratik për Integrim garon në 37 nga 80 komuna në nivel të Republikës së Maqedonisë. Dhe kjo, me fjalë tjera, përfshin 70% të popullatës që jeton në Republikën e Maqedonisë. Ne dalim me ofertë e cila do të ofrojë një jetë më të mirë për qytetarët e Republikës së Maqedonisë. Ashtu siç është prezantuar në platformën e gjithësishme e programit në Bashkimit Demokratik për Integrim, oferta e Bashkimit Demokratik për Integrim në këtë program do të jetë si vijon. Kemi parimet e qeverisë së pushtetit vendor, kemi konceptin për komuna më afër qytetarëve, komuna për një jetë më cilësore, komuna më të zhvilluar.
Në drejtim të decentralizimit, si rezultate që janë arritur deri më tani, do të theksojmë edhe disa vlerat e tjera të cilet tani më qytetarët të Republikës së Maqedonisë i shohin dhe janë realitet. Gjuha shqipe është zyrtare në të gjitha komunat, gjithashtu përdorimi i simboleve kombëtare në nivel vendor dhe në të gjitha institucionet në nivel qendror, siç e parasheh Shëtuta dhe Ligjit të Republikës së Maqedonisë. Gjithashtu, përfaqësimi i drejtë dhe adekuat sot janë realitet. Qyteti i Shkupit flet dhe frymon shqip. Në Shkup, gjuha shqipe është zyrtare në të gjithë institucionet dhe vendet ku parashihen me ligj. Gjithashtu, aktivitetet të ndryshme kombëtare janë të realizuara në qytetin e Shkupit. Ati ka edhe vlera aktivitete kombëtare dhe ka përmendore të cilet sot shënojnë këtë qytet, siç është sheshi Skënderbeu, ose përmendoret Hasan Prishtinës, Josil Bagherit, Njata Gollit, Pjetër Bogdanit dhe Museu Liris me fakte historiografike nga e kaluara e jonë. Struga, Kërçova dhe Çajri janë komunat të cilet mbas ngjarjes territoriale menaxhohen dhe do të menaxhohen edhe nga kuadrat e Bashkimit Demokratik për Integrim. Këtu, sipas ndryshimeve të realizuara ligjore në të gjitha nivelet, në të gjitha instancat, gjuha shqipe, simbolet realizohen dhe do të menaxhohen nga kuadrat shqiptar, të cilët do të dëshmojnë që janë të interesuar dhe mund të japin ofertë edhe më të mirë për një jetë më cilësore për të gjithë qytetarët e Republikës së Maqedonisë, për të gjithë qytetarët që jetojnë në këtë komunë. Me decentralizimin fiskal, si një nga vlerat e decentralizimit, gjithashtu kapacitetet e komunave dhe resurset financiare janë rritur nga 5.1%, cilët ishin para vitit 2005 të hirat dhe të dalat buxhetore në nivel komunash, si buxheti i përgjithshëm komunal, si buxheti i përgjithshëm në nivel Maqedonisë, ato tani janë në nivel prej 18% të shpenzimeve të përgjithshme komunale nga shpenzimet e përgjithshme qendrore që realizohen në Republikën e Maqedonisë. Këto janë të arriturat të cilët si rezultat të decentralizimit fiskal janë realizuar. Me decentralizimin fiskal, gjithashtu, në vitin 2013, prej këtë vit, komunat nga TVSH-ja marrin 4.5%. Për dallim prej më para, domethënë para decentralizimit fiskal, TVSH-ja absolutisht ishte vetëm në nivel qendror, pastaj rriti në 3% dhe tani të jetë nga ky vit në 4.5%. Gjithashtu, koncesionet, të hirat nga koncesionet e pasurive natyrore dhe të hirat nga shitja tokave shtetërore, në të kaluarën ishin pjesë lehtësisht të hira buxhetore në nivel qendror. Ata tani janë të takojnë komunave, ndërsa koncesionet pasurive të takojnë 100% komunave, tokat e vlerat apo të hirat nga shitja e tokave shtetërore u takojnë komunave. Mirëpo, nga ky vit gjithashtu komunat do të menaxhojnë me tokat shtetërore dhe ato do të mund të bëjnë planifikimin urbanistik në mënyrë më të mirëfillt që të ndihmojnë zhvillimin komunal. Komunat gjithashtu janë promotorë të kulturës dhe artit. Komunat, siç përmenda, kanë buxhet më të pasur, komunat menaxhojnë me toka ndërtimore dhe komunat do të jenë promotorë të zhvillimit ekonomik. Komunat gjithashtu sjellin shkollat në duart e prindërve, duke menaxhuar me këshillat e prindërve dhe duke rritur cilësinë e arsimit. Gjithsesi, Bashkimi Demokratik për Integrim në konceptin e saj për decentralizim, pushtet më afër qytetarëve, nuk mendon që do të dalet këtu. Vazhdon realizimi i platformës së Bashkimit Demokratik për Integrim për decentralizim të pushtetit dhe pushtet më afër qytetarëve, pushtet sipas interesave të qytetarëve. Qytetarët do të jenë të parë. Bashkimi Demokratik për Integrim, këto kandidatë për kryetar komunash ofrojnë dalën ofertë programore për çdo komunë me një ofertë të mirëfillt në të gjitha spektrat e jetës. Ashtu siç përmenda, programi i Bashkimit Demokratik për Integrim përmban dy pjesë: platformën zgjedhore të Bashkimit Demokratik për Integrim, ato që përmenda deri më tani, dhe programet zgjedhore në nivel të komunave. Ajo që është gjithashtu më rëndësishme është identifikimi i Bashkimit Demokratik për Integrim në këtë periudhë të veprimit tonë politik, në të gjitha farimet që identifikojnë veprim të rinj politike të Bashkimit Demokratik për Integrim, vlerat të cilet burojnë nga populli jonë. Këto janë një demokraci pjesëmarrëse në qeverisje, një qeverisje transparente dhe llogaridhënia, qeverisje me partneritet me qytetarët të gjitha segmentet apo sektorët në nivel të komunave dhe qeverisje e qëndrueshme.
duhet të ditur që çdo njeri, çdo qytetar do ta di se në komuna ku do të menaxhohen nga kandidatët e Bashkimit Demokratik për Integrim dhe këshilltarët në komunat nga Bashkimi Demokratik për Integrim, do të kenë një demokraci pjesëmarrëse, gjithsesi në të gjitha nivelet, për të gjitha programat e vendime të rëndësishme, jo vetëm që Këshilli do të jetë njoftuar, po do të jetë njoftuar dhe të përkiqur me mundësi të përkiqen edhe qytetarë tjerë sipas interesit të tyre. Do të jetë një qeverisje transparente, ku buxhetet e komunës do të prezantohen dhe programet do të prezantohen në mënyrë transparente. Gjithashtu do të jetë në partneritet me të gjithë qytetarët. Dhe ajo që është më rëndësishme, çdo kandidat, çdo kryetar komune dhe këshill komunal në fund viti do të prezantojë, do të japë llogari për punën e realizuar dhe kështu gjatë vitit dhe gjatë mandatit çdo vit i ardhshëm do të jetë edhe më i suksesshëm se ai paraprak. Do të qeverisim në mënyrë të ndershme dhe në mënyrë të sinqertë. Gjithashtu, ajo që është e rëndësishme që reflekton politikat e Bashkimit Demokratik për Integrim dhe në mënyrë specifike prioritetet e komunave janë edhe nëpër dikasteret e ndryshme të veprimit tonë politik, gjithsesi që ndikojnë deri përveç në jetën e qytetarëve. Edhe ato do të veprojnë dhe punojnë për një arsim më cilësor, kulturë përfshirëse, rini, sport dhe rekreim me barazi sociale, nderimin e çlirimtarëve, mediat dhe shoqëria civile të jenë në qendër vëmendjes si një partneritet serioz për cilësinë më të mirë të menaxhimit. Pastaj biznesi do të jetë partner i mirëqenies. Këtu diaspora shihet si një nga potencialet e rëndësishme të komunave tona, e cila jo vetëm që do të vi të kalojë pushimet këtu me një programe të pasura kulturore dhe tradicionale, por gjithashtu do të kenë oferta për biznes të shëndosh në vendin tonë, dhe biznes të sigurt. Do të ketë zyra të cilët do të ofrojnë një qasje më të mirë dhe komunikim më të mirë me biznesin. Do të vazhdojmë me ndërtimin e infrastrukturës të urbanizmit bashkëkohor, do të vazhdohet me projektet për efikasitet energjetik dhe çdo ndërtim i jashtëm do të ketë standardet më të larta energjetike për një energji të qëndrueshme dhe menaxhim më efikas në mjetet apo resurset e komunës. Gjithashtu, mjedisi i pastër dhe zhvillim rural dhe bujqësi të genj, si dhe turizmi përfaqësues. Me fjalë tjera, në çdo segment të jetës do të bërehet menaxhimi më i afërt me qytetarët për një jetë më cilësore. Gjithashtu, të nderuar kryetarët e komunave dhe këshilltarët e arshëm do të kenë përkrahje të plotë nivel të gjitha institucioneve ku vepron Bashkimi Demokratik për Integrim në rend të parë duke patur interesin e qytetarëve për një jetë më të mirë. Kështu vazhdon tradita e Bashkimit Demokratik për Integrim, një traditë e premtimeve me programe konkrete të shkruajtura, me projekte konkrete dhe realizimin dhe llogaridhënien para qytetarëve. Kjo është ajo që dallon Bashkimin Demokratik për Integrim nga konkurrentët politik. Bashkimi Demokratik për Integrim sot prezanton një program të mirëfillt dhe ultimplot nga të gjitha e përbërë nga të gjitha komunat ku garon Bashkimi Demokratik për Integrim. Ky program është vazhdimsi e platformës së Bashkimit Demokratik për Integrim të prezantuar për qytetarëve në vitin 2020. Aty, në mënyrë transparente, Bashkimi Demokratik për Integrim prezantoi mbi 500 projekte të realizuara dhe apo të nisura gjatë 4 vjeçarit të kaluar. Ato 500 projekte me vlerë të mbi 500 milion euro sot plotësohen me këtë program, me projekte në nivel komunal dhe rajonal, të prezantuar nga kandidatët për kryetarë të komunave nga radha të Bashkimit Demokratik për Integrim, me mbi 1500 projekte konkrete të shënuara në këtë program. Gjithashtu, në pjesën tekstuale mund të identifikohen edhe 1500 projekte për çdo vit që bashkërisht do të realizohen nga këto kryetarë komune. Gjithsesi 6000 projekte në nivel të mandatit 4 vjeçar dhe 1500 projekte kapitale investuese të cilët mund të identifikohen në këtë projekt. Këto janë projekte duke nisur në të gjitha fushat e jetës, në infrastrukturë, në arsim, në ambientin jetësor dhe në të gjitha nivelet tjera sa i përket jetës së biznesit, jetës shoqërore dhe kulturore në nivel të komunave që do të jetojnë qytetarët e Republikës së Maqedonisë. Gjithashtu, ajo që është më rëndësishme, të theksoj që Bashkimi Demokratik për Integrim do të shfrytëzojë të gjitha mundësitë, të gjitha resurset, duke nisur ato që do të realizojnë një menaxhim të suksesshëm kandidatët për kryetar komunash,
jo vetëm me buxhetet komunale që përmendëm deri më tani, po ato do shfrytëzojnë resurset edhe nga fondet ndërkombëtare, nga fondet rajonale, të cilët do ndihmojnë dhe do ndryshojnë cilësinë e jetës në Republikën e Maqedonisë. Do shfrytëzohen projektet siç janë IPA fondet, që deri më tani janë realizuar, domethënë 2007-2013, një program për 615 milionë euro në përgjithësi, dhe ajo që dua të themeloj këtu, që këto kandidatë përkryetar dhe gjatë mandatit të ardhshëm 4 vjeçar të shfrytëzojnë janë IPA fondet për vitin IPA viti 2014-2020, gjithashtu 615 milionë euro, ku prioritetet rreth parë të jenë për qytetarët e Republikës së Maqedonisë në zhvillimin e barabartë rajonal, shërbime më të mëdha, zhvillim rural dhe bashkëpunim regional dhe zhvillim regional, duke përkrahur edhe zhvillimin e biznesit. Gjithashtu, kandidatë dhe kryetarët e ardhshëm të komunave nga radha e Bashkimit Demokratik për Integrim do të mund të shfrytëzojnë mjetet për infrastrukturë, të mjetet për përmirësimin e rrugëve, siç janë ato nga Banka Botërore dhe Bergji, së bashku për 100 milionë eurosh, gjithashtu nga Banka Evropiane projekti për kredia për projekte komunale, infrastrukturë komunale për 50 milionë eurosh, tani më sipas qesit ku nga 50 milionë euro, 15 milionë euro ndahen në komunat të cilët menaxhojnë gjithësisht në komunat ku kanë banor gjithësisht me popullsi dominante shqiptare. Gjithashtu, e rëndësi janë që nga Banka e Këshillit të Evropës sigurohen 15 milionë euro si plotësim i 30 milionë euro nga buxheti i Republikës së Maqedonisë, gjithësisht 45 milionë euro për rikonstruim të shkollave, me qëllim që të mund të shkollat të jenë në nivel më të lartë të cilësisë. Gjithashtu, do kenë edhe mjete nga Banka Evropiane investuese, ato që deri më tani janë zhvilluar për biznesin, deri më tani janë nënshkruar afër 250 milionë euro kredi në nivel të Republikës së Maqedonisë, që nëpërmjet bankës për zhvillim, për shkak të zhvillimit në Republikën e Maqedonisë të ndihmohen bizneset e vogla dhe të mesme. Këtë do të mund një bashkëpunim të mirë kryetarët e komunave të realizojnë me biznesin, që të zhvillojnë biznesin në nivel komunal. Gjithashtu, në projekte tjera që janë të rëndësishme, janë projekte për efikasitet energjetik, për përmirësimin e objekteve në shkolla, në qendra dhe spitale, të cilët rritin aftësinë infrastrukturë, gjithësisht rritin cilësinë e këtyre objekteve dhe në të njëjtën kohë edhe kursejnë njëjtë resurse për komunat që mund të shfrytëzohen për nevoja tjera. Projekte tjera më rëndësi, të cilët kryetarët e komunave do të realizojnë dhe do të jenë partnerë së bashku me institucionet tjera në Republikën e Maqedonisë, ato do të mund të zhvillojnë edhe projektet rajonale të zakonisht të rëndësishme për këtë zonë. Janë projekte që shfrytëzohen nëpërmjet të IPA fondeve për një ambient më të mirë, për një infrastrukturë më të mirë komunale, si në zonën e Pollogut, menaxhimin me deponi, gjithësisht me torinat, gjithashtu për sistemin e ujësjellësit në rajonin e Pollogut, e cila do të sigurojë një ujitje më të mirë dhe shfrytëzimin të tokës ujësore në zonën e Pollogut. Të shfrytëzohen projekte që kanë gjithashtu në projektet në infrastrukturë komunale, siç janë në komunën e Kërçovës, sistemi i riparimi sistemit të ujitjes, filtrimi i ujrave të zeza, projektet e ngjashme për ujësjellësin në Likov, ujësjellësi në Tetov, projekte të cilat në të kaluarën përgjithsisht, siç kemi disa raste në periudhën kur nuk ka menaxhuar Bashkimi Demokratik për Integrim, gjërat kanë shkuar në brapa. Rasti i tillë është me Tetovën, ku sistemi i ujësjellësit dhe shumë projekte të tjera që nga menaxhimi paraprak i Bashkimit Demokratik për Integrim në kohën e Hasbilikës, tani më 4 vite kanë ngecur dhe shumë projekte të tjera kanë munguar apo janë ndaluar nga zhvillimi i tyre më të tjeshëm, dhe edhe më shumë në këtë drejtim kandidati për kryetar të Tetovës, zonja Teuta Aripi, do të realizojë shumë prioritete të rëndësishme për qytetarët në komunën e Tetovës dhe në pa sistemi i ujësjellësit. Në Tetovë, ujë të pishëm, pastaj rregullimi i trafikut të komunikacionit, gjithësisht urbanizmi, të kalohen të gjitha ato që pengojnë
sistemet kaotike, gjithësisht situata kaotike që pengon një jetë të mirëfillt në qytetin e Tetovës. Do të përkrahen projekte si që janë zhvillimi i turizmit me Kodrën e Diellit, pastaj zhvillimi i biznesit në nivel rajonal nëpërmjet zhvillimit të zonës sërbile ekonomike në Tetovë. Tani më të nderuar së pranishëm, ato që kemi premtuar në projektin paraprak, siç është rruga Tetovë-Prizren, ka filluar studimi i fizibilitetit, deri në 2 vjetor të këtij viti do të kemi atë studim fizibilitetit dhe projekte tjera të cilat janë përmend, gjithashtu janë të parapara për çetit, rruga rajonale që lidh vendbanimet të Pollovut. Gjithashtu, rëndësia është që projekte që janë premtuar, siç janë sheshi Skënderbeu, gasifikimi, USHT-ja në kazermën e Lindeni, dislokimi i ndërmarrjes komunale për menaxhimin e Beturina nga pjesa qendrore rezidenciale do të ndryshojnë jetën apo cilësinë e qytetarëve në Çajër. Projektet e ngjashme të rëndësishme janë në komunën e Kërçovës, stacioni filtrimi dhe menaxhimi ujëve të zeza, zonat industriale në Kërçovë, Destru, deponi, menaxhimi me deponit rajonale, riparimi i sistemit ujësjellësit në nivel të komunës së Kërçovës, në veçanti në vendbanimet rreth Zërjazit, dhe rruga e cila tani më do të fillojë rruga nga Izvor deri në urën e Boshkut. Gjithashtu, në Likov, vend ku tani më projektet që janë premtuar po realizohen, vendkalimi Opa e Gëllanov tani është në fazë të evaluimit të ofertave dhe presin së shpejti komisionit të krijë pjesa formale. Gjithashtu rruga Likov-Araqin është kontraktuar ai subjekti i cili do të bëjë riparimin e kësaj rruge. Gjithashtu sistemi udhëheqësit në Kërçovë janë projekte të cilat do të realizohen. Në Gostivar, gjithashtu kemi projekte të cilat kandidati për kryetar në komunën e Gostivarit ofron projekt për ujë të pishëm në Gostivar, menaxhimi me deponi dhe riciklimin e beturinave, ulja e taksave, rrugë të reja të zgjerimit file dhe rrugë komplet të reja, si dhe menaxhim me ulja të zeza në vendbanimet e Gostivarit dhe ulja e taksave, siç ka paralajmëruar kandidati për kryetar në këtë komunë, dhe në të gjitha komunat tjera të rëndësishme për nivel të Republikës, në të gjitha ku baron Bashkimi Demokratik të Integrim, do të kontribuojë që drejt për drejt të përmirësohet cilësia e qytetarëve në këto vendbanime. Ajo që gjithashtu premton Bashkimi Demokratik të Integrim, gjithësisht kandidatët për kryetar, janë në nivel të në aspekt të arsimit, duke rritë cilësinë e arsimit në të gjitha nivelet, edhe atë duke ofruar dhe të parë që të hiqen drimi i tretë në shkollat ku jetojnë, ku mësojnë nxënësit shqiptar, dhe të vendoset një standard në nivel të Republikës së Maqedonisë ku 30 nxënës do të jetë numri maksimum në për klasat ku mësojnë nxënësit në komunat ku do të menaxhojnë kandidatë të Bashkimit Demokratik të Integrim, dhe kjo më rëndësi si një nga parafushët që do të rritë mundësit për rritje të standardet apo cilësisë në nivel të arsimit. Gjithashtu, do të investohet në kontroll të mirëfillt dhe një jetë më dinamike dhe më aktive në participim të gjithë qytetarëve në Republikën e Maqedonisë, gjithësisht në komunat ku menaxhon Bashkimi Demokratik të Integrim. Të nderuar përfaqësues të mediave, Bashkimi Demokratik për Integrim qëndron plotësisht mbas këtij programi dhe të gjitha programeve komunale, përfshihen të gjitha programet komunale të kandidatëve për kryetar komunash, të cilat vijnë nga radhët e Bashkimit Demokratik për Integrim, dhe vetë Bashkimi Demokratik për Integrim në të gjitha institucionet qeverisës do të kontribuojë drejt për drejt në realizimin e këtij programi. Të nderuar qytetarë, të nderuar ju të cilët do të vendosni për ndërtimin e komunave tuaja. Bashkimi Demokratik për Integrim, këtë program sot që prezanton para ju, kjo është vetëm fillimi në realizimin e mandatit udhëheqës të kandidatëve për kryetar të këshillave të komunës. Ky program është materie gjallë e cila do të plotësohet gjatë kampanjës dhe në vazhdimsi çdo ditë nga kryetarët e komunave të cilët do të menaxhojnë dhe në bashkëpunim me ju si qytetarë, të gjithë përfaqësuesit e aspektit në nivel shoqëror, do të pasurojnë këtë program dhe të përmirësojnë cilësinë e jetës në Republikën e Maqedonisë. Prandaj, Bashkimi Demokratik për Integrim thret të gjithë qytetarët që del në ofertë e lexojnë programin e Bashkimit Demokratik për Integrim dhe të vendosin për të ardhmen e tyre gjithësisht
të ndërtojnë komunat e tjera. Bashkë ndërtojmë. Kjo është programi prezentimi nga Bashkimi Demokratik për Integrim, plotësisht shtati qendror zgjedhor, i cili është përgatitur nga kandidat për kryetar komune dhe të gjithë ekspert në nivel republikan, vendor dhe ndërkombëtar që kanë kontribuar për një herë Bashkimi Demokratik për Integrim dhe ne nga shtati qendror zgjedhor, të cilët së bashku me kryetarët e komunave kemi përgatitur këtë program, shpreh falënderim për të gjithë qytetarëve, aktivistëve, të përkrahësve, të cilët kanë ndihmuar përgatitjen e këtij programi.